se cili si dhikë vetke dhe kujnë ushtria të ke. Zdi që u kujnë ushtria të kesh ke shploka të rive. Ti shkoj ke kryet, kër i bishin gruës, e shkoj ke kryet që unë i shtërgoj shak, kryes më ke marut, kryet heq. Gruja mu ka dhimt bëll, se gruja në kanë zonë në shkit, në bjeshk, në dhe nënë, në gjithë grua. Që fa të rejëni, muë lidhë kontë, lidhë durët, gruja për skajtë aty, qyka automati, shpinës, qyka automati, trupit, që ka më bo, luftë, në kanë prishë të në rejë. Dhishin mua, në prombja ke hongër bukë, miqë, po da kom hongër bukë. Në të koqak dhjetave se ata shkitë rëshin e prastone. Shtrej kom se ke. Konop, tik, durët për mas, konop, dekte në sabo. Vishë në sabo, në të zgjeshin, e baktia shkojshin. Në lypini, a i komanon ti, a lypini viq, me pre, me shqit, thash, ja nuk e shes. Pse? Thash, nuk i shes e du me rrit. Shku me gru se ty, ushtria, serbe, pëllët, u enshin. Se cili si dhike, vetke, dhe kujnë ushtria, thëke. Zdi që u kujnë ushtria, të kesh ke shploka të rive. Ti shkoj ke kryet, kër i bishin gruës, e shkoj kryet, se unë i shtërgoj shak, kryes më ke marut, kryet heq, kër i bishin gruës, ja shkoj kryet, të jetër nërën. E gruja, mas andej, mas erdhen për i lufte, edhe kryet, nuk i punoj ke kryet, edhe shkova të mjeku në pej, tha mishta, duhet pëqu, tha në aparacion, tha se nuk ka jetë, tha se kosor vokti, tha se kryt ju ka prish, kryt e ka prish pej shkijet të i re me qikat automatet. E shku të mjeku në vrel të i fanë mjeku, tha mishta me qu, tha për Tiron. Edhe ku më rëthy për Tiron, dy muj ditë, në Tiranë, 6.000 herë më ka bo operacioni në krye. Edhe masa njëra rënoj edhe 2-3 avdit edhe ndiq në Tiranë. Edhe pej Tiranë e kom prua të shpia edhe kem vërruës si duhet në shpitave, shpitolë.